surpriza më e madhe që mua më ka bërë përshtypje dhe duhet ta theksoja në fillim është që pyetja e parë që ne bëjmë është a është e rëndësishme ekonomia për votuesit? Pra a ka vlerë ky diskutimi programeve ekonomike, sidomos për votuesit shqiptar? Budalla është ekonomia ta, it's eksaktisht. Po. Ajo që mua më bën përshtypje është që unë mendoj me mënyrën se si po adresohet çështja nga të dyja palët, forcat politike në Shqipëri besojnë që qytetarët nuk marrin vesh nga ekonomia. Pra, nuk kanë respekt për qytetarët për cilët janë duke i folur. Çfarë do të them me këtë? Po. Në aspektin marrim në krahun e qeverisë. Po. Në aspektin e qeverisë, të dyja palët po bëjnë të njëjtën gjë, po injorojnë ekzistencën e realitetit ose të problemeve të thella që ne kemi. Në rastin e qeverisë kemi një situatë që asgjë çdo gjë është mirë, është shkëlqyshëm, do vazhdojmë kështu. Unë besoj që kjo do shërbej për një periudhë kohe, por do ketë rrisjet e veta pasi, pra edhe nëse qeveria fiton, dhe aty do shiven kostot, pra për 4 vjet do kemi mundësi të bëjmë shumë pak, se kemi probleme shumë të thella, pra qeveria e injoron problemin për të që është mirë, kurse opozita bën gjën tjetër. E injoron problemin duke dhënë alternativa të cilat janë shumë ambicioze në kushtet që ajo është, me pretendimin që nesër çdo gjë të fillojë të shkojë fantastikisht mirë. Ti marrim me radhë tek qeveria. Çfarë nuk shkon tek ato që thot? Qeveria, çfarë nuk shkon tek ata që të thotë është kjo gjë. Neve aktualisht jemi në një situatë të rëndë ekonomike me probleme strukturale që ka ekonomia jonë dhe jemi në një situatë të rëndë të financave publike nga keq menaxhimi i tyre. Kthehemi tek ajo çka po propozon programi i opozitës. Ju duket fizibël, ju duket i bëshëm, i realizueshëm? Programi i... Për shembull, ajo që është me debatushmja, ulja e barrës fiskale, do në thonë që do, dhe më kryesore në aty kanë, do në ulljen e tatimit fitimit nga 15% në 9%. Po, nuk është pesha me madha, është një nga elementet. E para një do të kuptojmë diçka që programi i Partisë Demokratike ka dy elemente. Është një nga ana e të ardhurve, programi që bazohet mbi uljen e barrës fiskale dhe ndryshimet për të, dhe kemi edhe propozimet për shpenzime shtesë. Po. Siç janë shpenzimet shtesë në arsim, baby bonusi, rritja e pagave të mësuesve, të mjekëve, pensioneve, gjithë këto elementeve të tjera. Partia Demokratike ka nxjerr dy fatura. Ajo fatura që ne dëgjojmë që është diku tek 500 milionë euro, 370 deri në 500 e kështu me radhë, është vetëm për pjesën e shpenzimeve, pra qytetarët duhet të jenë të qartë. Vetëm për pjesën e angazhimeve që ato kanë që do japin lek nga buxheti i shtetit, mbështetje qytetarëve. Në pjesën e tatimeve, ata deklarojnë që ka një vlerë për 300 milionë euro fatura, pa e mund të shkojë deri në 600, si pas të ekspertëve të tjerë. Pra po flasim që fatura në total do të jetë diku të 800 milion euro nga të dyja kahat, pa që të qytetarët njëherë të ardhurat dhe shpenzimet, që të jenë të qartë, kur qeveria i thot 800 dhe këta thonë 500, janë duke thonë të njëjtën gjë, por në mënyra të ndryshme, qytetarët janë të qartë. Pjesa më e madhe e barrës është ulja e taksave nga 15% në 9%, dhe kjo është ulje taksash. Unë nuk e pranoj këtë konceptin e progresivitet, se nuk ka, në Shqipëri s'ka progresivitet, as nuk ka, as kjo që nuk është progresivitet, as antiprogresivitet që po propozohet tashti, tek edhe paga do bëhe me 9%, dhe do ulen edhe aksiza e naftës, me që është të taksa që u fut e kaksiva në aksës 25 lek, që u fut e litri naftës 24 lek, është dhe pasaj dhe ulje e sigurimeve shoqërore, që paguhet nga 25% që paguajnë të dyja palët, 24.5 në 18%. Kjo është më e larta. Po ti marrim të gjitha këto të kombinuara së bashku, tash fatura del aty ku tham, pjesa më e madhe ka kjo e sigurimeve që pretendohet që do kompensohet me rritjen e informalitetit dhe punësimit, me formalizimin e punësimit. Realizohet kjo? Ka mund të gjenerohet? Tash fatura në total ka dy probleme. Un nuk mund ta shoh dot faturën në çështë shem vetëm të ardhurat, ne shohim shpenzimet. E para që un konstatoj është kjo gjë. Ne akoma nuk e dim zërat. Pra po ti një parti do të dilte të thoshte sa është kjo faturë dhe çfarë përfshihet brenda kësaj fature. Ne ende nuk e dim. Qose flasim për të 500 që e famsh, nuk e dim. Përfshihen këto politikat e reja për energjinë? A përfshihen aty politikat e reja që u tham për të përndjekurit, se fatura ngeli po njësoj nga programi ekonomik i datës 28 janar, po ndërkohë premtime të tjera u shtuan.
atje. Atëherë gjëja e parë do dalim një herë që ne t'i bëjmë ta shohim programin ZMZ premtim premtim me koston për kace. Kjo gjë fatkeqësisht un pres që të ndodhi në vijim, nuk ka ndodhur. Un besoj një gjë. Nuk mund ta marrim programin të shkëputur nga njëri tjetri. Aktualisht, nëse ne nuk zgjidhim problemet që kemi strukturale për financat publike, që të kemi besim, kjo gjë do jetë vështirë për të realizuar. Pse e them këtë gjë? Në anën e të ardhurave, ne kemi një detyrim shumë të madh, qofse i tham këtë propozimi që kemi nevojë të investojmë më shumë në arsim, kemi nevojë të investojmë më shumë në shëndetësi. E gjithë element, neve duhet të rrisim të ardhurat që mbledhim. Pra për shumë ndërkombëtarëve nuk të thon ty se ku ti mbledhësh, të thon vetëm duhet të rrisësh të ardhurat, se ku i mbledh ti. Ato nuk është të thon. Pra, ne duhet na duhet aktualisht me sistemin që kemi një 200 milionë eurosh shtesë të gjenerojmë. Që të jemi mirë, a, që të fillojmë të kompensojmë për këto gjëra, të mbulojmë gjëra që na duan. Programi i PD-s krijon dhe një ulje tjetër, po e marr diku te 400 milionë euro, në total po flasim për 600 milionë që duhet kompensuar për të shkuar aty ku duhet jemi. Në këtë ekonomi. Ajo që bëhet, që është si diskutim, për ta bërë këtë gjë, janë dy element. Një është rritja ekonomike, pra thuhet që ne do krijojmë rritje ekonomike dhe rritja ekonomike do sjellë këtë gjë, punësh shifër, dhe është shifër e kapshme. Dhe shifrat që po fliten tek Partia Demokratike aktualisht janë nga 5.5 deri në 7%. Ka pasur variacione të ndryshme për këtë gjë. Po nëse fusim dhe elementin se sa do ulet borxhi publik, se kjo është një shifër që Partia Demokratike do ta konfirmojë. Qose ti ke thënë që kjo është një temë shumë e rëndësishme, borxhi publik, që partia opozita e ka ngritur, një undo prisja minimalisht kishte në kokë të programit ekonomik sa do ulej borxhi publik. Sepse ai është një shtrënguesi të bëndit, sepse aty e ke limitin që të ulesh borxhin do kursesh në ca vende. Ose të gjesh lekë diku tjetër. Që nëse marrim gjithë këtë kontekst, ne po flasim për një rritje ekonomike diku tek sipas llogaritjeve të mia që të funksionojë kjo gjë duhet diku te 7% rritje reale. Po jo në fund të mandatit, duhet 7 vjet rresht. Në vitin e parë, në vitin e dytë, në vitin e tretë, në vitin e katërt. Më lëni të kujtoj diçka, ne jemi në kushtet e krizës aktualisht. Me pasiguri ende të mëdha. Por ekonomia jon ka pasur probleme të mëdha strukturale përpara krizës. Përpara se të ndodhte tërmeti, ne qeveria e shkuar, u angazhua që e gjeti rritjen 1%, qofse e mbani mend. Ne kemi 10 vjet stagnacion. Realisht shqiptarët kanë 10 vjet stagnacion. Ne kishim 1.1% rritjen ekonomike që pastaj këta thonë e katër fishuam e bë. Në fund të dy përpara se të ndodhte tërmeti, rritja ekonomike e jona u ripa në ulje në diku 2.8% ishte përpara tërmetit, 0.6 në dikoj tërmetin 2000 se ndodhi në fund të vitit. Pra ne ishim në probleme të thella strukturale ekonomike që përpara. Dhe një rritje ekonomike prej 7% duhet t'ja kujtoj shqiptarëve ose diku te 7% që ka ndodhur vetëm një herë, në një vit vetëm një vit. Në 2007. Pra, e kemi pasur një herë, por e kemi pasur vetëm një vit. Unë nuk them që nuk bëhet. Po nuk besoj që bëhet direkt që në vitin e parë. Pse? Se kemi shumë detyra për të bërë. Atëherë pyetja që shtrojmë neve këtu është si do të bësojmë këto gjëra? Pra, dakord. Tatimi ka dy elementë që është thelbësor. Që të funksionojë tatimi dhe që të mos jetë transferim nga një barr tek një person në një barr tjetër, por të jetë çirues, pa të japë energji. Po. Për biznesin kërkon diçka thelbësore. Duhet që ekonomia të jetë çiruar. Nëse ekonomia nuk është çiruar, ti bëj politika fiskale sa të duash. Të çirohet nga çfarë? Të çirohet nga modeli aktual që është që ka që nuk lejon që rritë gjithë të gjërat. Pra çirimi i ekonomisë e cila të sjell ty lejon aktorët të veprojnë lirshëm në treg. Aktualisht nuk është e tillë. Duke filluar nga administrimi që folëm, nga trajtimet preferenciale, nga bizneset e lidhura ngushtë me politikën dhe nga sektor të kapur ngushtë. Atëherë, ajo që është pyetja, si do ta çrrojmë në këtë ekonomi? Çfarë masash do marrim në përfshirje me kësaj ekonomie? Dhe e dyta që është themelore, ka një argument tjetër që thuhet, po, ne do t'i kompensojmë një pjesë të kësaj fature, me çfarë? Do fillojmë mirë administrimin. Nga nesër ne do jemi shëmbullor. Dhe 7.2 miliarde ka KLSH-ja, do t'i kursejmë këtu, do t'i kursejmë atje, ka gjividhet në tatime, ka gjividhet atje. Dakord, unë po të besoj që ne këto do t'i zerojmë e para njërë, me njëherë. Por argumenti është këtu. Si të pëtë të besoj unë ty në mirë administrim? Do thua është, po shkjo se unë jam fëtyre e re, pëse mos më besosh ti mua, më lërë të aprovoj. Merë i mirë rast, në jetën tonë në reale,
neve nuk të japim ty thirë se besove qelsat dhe të nesër të në qosh në gremi, nëse nuk e bën mirë administrim. Po çfarë themi? Më tregoj njërë track recordin, si vinë që ke, gjërat që ke, ekipin që ke. Atëherë ne do bëjmë bekort. Keq menaxhimi që vjen nga vjen në Shqipëri, vjen nga një element thelësor, nga administrata. Pra unë angazhohem tot për të mërë që nuk do keq administroj. Atëherë, po kush si bëhet keq administrimi? Bëhet duke pasur një administrat ose politike, ose militante, ose të lidhur. Të cilët bëjnë dy gjëra, ose nuk, ose shkojnë i bje në qafë të ndershmit, që i vënë gjoba që i quen këta taksadar, ose bëjnë një qëtjetër, nuk shkojnë të kaj që është abuzus, se dhe kjo është po e vërtet. Qërë? Janë dy element që bëtu, dhe përgjithsisht mos shkimit e këta që janë abuzus, që ofshën të vigjil, apo të mdhenj, gjithmonë vjen me, kërkon dhe një falë patronajë politik nga lartë. Atëherë, pyetja që shtrohet është, qofse ne e dim që ky është problemi, po ky është problemi në tatime, ky është problemi në dogana, ky është problemi në gjithë institucionet e tjera që janë kontrolluese, që janë inspektorët që flasin. Po ky është problemi në sektorin e energjisë. Tonë, që ka militant politik. Atëherë kur ne e dim që kanë dhe struktura të fryrë që ndikojnë në buxhetin e shtetit, por dhe prishin dhe punë. Atëherë pyetja që të bëj unë është kjo gjë. Pra ti the që s'do e bësh më. Atëherë marrim ne angazhim që do t'i mbajmë militantët jashtë. Dhe si e garantojmë neve këtë në Shqipëri. Dhe unë kam shprehur këtë çështje pa u zgjidhur çështja e administratës publike. Kjo nuk zgjidhet. Taksadarët përpara se të jenë taksadar janë një herë militant partie. Qartë. Faleminderit shumë për intervistën. Shumë faleminderit.